Shjeke more sevdalije, Shjeke more sevdalije. Një duartrokitje të fortë për solistët tanë, Helga Saraçi dhe ylli ynë Flavio Xhaferi. Këtu jam me Flavio Xhaferi dhe Golden Boy, djali i artë i ansamblit, sot moderatorja Sojra i tha dhe ylli i ansamblit, në fakt është ylli i ansamblit. Në fund fotot vetëm me Flavion, turistë, plot fotografi, e shijuan shfaqjen vallet tradicionale shqiptare, si u ndjeve Flavio në zemrën e Shqipërisë në Durrës. Gjithmonë është emocion për mua të performoj përpara publikut vendas, siç janë shqiptarë, por edhe turistët të huaj. Për mua është emocion sepse bëj atë që më lehtëson mua. Bëj atë që më kënaq shpirtin dhe bëj atë që ndjehem unë i lirë. Ky është emocioni më i bukur, të kem kujtime me turistë, me dashamirës që vinë në çdo qytet, siç është dhe Folk Festi on tour, dhe për mua është emocion gjithmonë.